Denoncimi nga qytetari nxjerr në pa një tjetër abuzim që po ndodh përditshme me qerat në Tiranë, këtë herë jo nga pronarët, por nga vetë agjencitë imobiliare. Qytetari tregon se kishte parë një apartament të shpallur për qera nga 3 agjenci të ndryshme, por me çmime të ndryshme për të njëjtën shtëpi, nga 450 euro deri në 700 euro. Në tentativë për të kuptuar pse ndodhte kjo, ai kontaktoi me pronarin, por përgjigjja ishte më skandaloze se sa vetë çmimi. Fjalët e pronarit sipas qytetarit ishin: "Agjenti më tha, e japun shtëpinë tënde më shtrenjtë se që kërkon ti dhe na del për hajër të dyve. Ti merr më shumë lek, unë marr më shumë komision." Pra, nuk është më pronari ai që përcakton çmimin e qiras, por agjenti që me që do të marrë përqindjen, ka interes të arrisë sa më shumë çmimin. Në këtë skem, humbësi vetëm është qytetari që kërkon të gjejë një banesë për të jetuar. Ironikisht, agjencia që teorikisht duhet të ndihmojë në gjetjen e një marrëveshjeje të ndershme, në realitet po sillet si ndërmjetës me mision të vetëm, të fryt çmimin për të fryrë xhepin. Këto praktika po shkatërrojnë totalisht logjikën e tregut. Në vend që çmimi të reflektojë vlerën reale të një banese, ai vendoset sipas tekave të atij që pretendon se di me shit. Sot në Shqipëri mund të shohësh të njëjtën shtëpi në 2 faqe, njëra me titull apartament komod me çmim të arsyeshëm, tjetra luksoz vetëm për klientët serioz. Në të vërtetë është po ajo kuzhinë me mobilje të 2005-s dhe dritaret që nuk mbyllen mirë.